Pension ma 111.000 lek drejt. Sa paguan muaj? 90 fix. Paguaj çdo muaj nga 90.000 lek. Sa është totali banesës tuaj që duhet të paguani? 28 milion. Sa para keni paguar deri në këtë moment? 16 milion. Kemi me çfarë ta paguajmë? Kjo është e gjitha. Mjaft, çfarë të paguajmë më? Lekët tona i kanë marrë, nuk e di se çdallavere e bëjnë, nuk e di. A ka qeveri, a ka shtet? Ky e Tirana. Duhet të shikoj këto gjëra, duhet të shikoj, sepse njerëzit po vdesin, s'kan bukë, 54 familje, që të gjithë janë, që të gjithë kanë dekur, ca i kanë ndër me qira, e kam ikur se s'kan me qatë të paguaj. Që e kam kërku dhe takim kryeministrit, kam komuniku dhe me kabinetin e kryeministrit, me entin e banesave, me gjitha instancat përkase, asë një përgjigje pozitive, asë gjë, do paguani. Njështë paguam, nuk unë jemi me pension, njërë rëtë fare, të do që paguaj. Da në e të lutëmi, bini dorë në zemë, në dorë për netës kretët që jemi të sëmorë, plesë. Vetëm birë me dy jetima i kam, 13-14 vjeqë, shtë paguja ta du në shqim, djali ndroj jetë, mla dy jetima, plaku ndroj jetë, me qatë paguaj unë do hymë, Majtë ratë, do mëllë sytë me këtë shami, edhe do hidhëm nga tje poshtë, që të qëtësoj e në të banesë, se e në të banesë o të malonë shpirtin shumë, të mësirë zarfa, paguj lekë, me që ti paguj, po unë të kemë, pëse në mos ti paguj? Jemi 20 veta, jemi këto, 20 veta dunë të falën shpia, tjere dhe shkoj të i pagojnë. Neve jemi më të smura, më keqë, gjenë ekonomike jemi shumë keqë. Ajo pagesa që paguju mui është 178.000 lekë, mui që paguju. Po unë e kam pagu, mui për mui e paguju, nuk e le pa pagu, pa bukri dhe paguju. Po më të shi që është ka harë gjenë shumë keqë, jam e dëtërume, do të paguju